Gjithë mund kemi situata tila me Muajnë dhe Kelvin këtu në studio. Jemi për të folur për Shën Valentinin. Shën Valentini është festa e bukur. E në fakt është një shpreje që gjithmona ka të rejqur vëmendjen. Dashuria lind nga stomaku. Prandaj këtë pjesë të programit tonë duam t'ja dedikojmë pikërisht ushqimit, por jo vetëm. E për të folur për këtë ne kemi sjell një eksperte të ushqimit, një blogere të vetme kam përshtypjen që ka blogun që i dedikohet ushqimit, Kikilicious, është Kristi Janku sot me ne. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Kjo introja jo të këshu live. Po, më bëhet qefi këshu që e nisa këtu Shën Valentin në orën 8 mëngjesit me ju të dy, me mbëlsira, me mbëlsira. Shën Valentini ke nisur që djeti, Kristi, që në orën 12 pas prestate. Unë kam nisur Shën Valentinin që para njave duke i propozuar njerëzve i detë ndryshme, kështu që mua më duket këshu si feste gjatë. Si e pa fundve, po kështu duhet jetë edhe dashuria, apo jo? Po. Unë e paraqita mbëlsirën që ti ke gatuar apo sa fat për programin tonë, unë të falenderoj shumë, jo vetëm që pranove ftesën që tishe sot pjesë e programit, po edhe që na e sot këto ëmbëlsira që nuk e di do zihemi këtu me stafin, se kush do t'i ha i pari. Atë po mendoja kur u futa thash kaq shumë staf juve me kaq gjëra të vogla sa solla unë, kush e di ç'do bëhet mbasi do iki. Në fakt kjo është një ëmbëlsirë shumë e thjeshtë që unë e kam bër pak para se të nisesha për këtu, që do të thotë në fund mesazhi është që nëse doni të përgatisni ëmbëlsira për të dashurit tuaj, nuk është ndonjë le të themi impenjim shumë i madh, mund të gjeni edhe ëmbëlsira alternativ që thjesht në moment të fundit t'i gëzoni. Pra le të fokusohemi tek ato momentet e bukura. Vetëm ëmbëlsira mund të gatuajmë për këtë feste. Atë po diskutoni me Kelvin. Disa çifte këtu në Shqipëri për shkakun nuk para e preferojnë që këta çiftet që janë këtu nuk para e preferojnë që të festojnë jashtë Shën Valentinin. Edhe ndoshta asë të kenë diskutuar fare këtë gjë. Ndoshta, a mos thonë më sa që ndoshta nuk duan që të dalin jashtë, po mund ta festojnë brenda në shtëpi. Dhe ajo çfarë mund të ndodhë është që mund të organizojnë një darkë shumë të bukur romantike. Megjithatë, është kjo pyetja po mirë si ta shtrojun këtë darkën tani? Nëse është vajza për shembull apo djali ai që do ta përgatitë. Çfarë duhet veshë për shembull? Në fakt jam djem, është shumë e çuditshme që muaj i shkurt për mua ka një bum pyetjesh nga djemt. Vërtet. Që do thotë djemt që duan të surprizojnë të dashurat e tyre, ja se më bë të lotoj tani, do më bëj lotë. Nga emocioni. Mos bëj kështu, mos bëj kështu. Në fakt janë. Do të thonë një këngë. Jo, jo, nuk ka gjë. Okay. Për të gjithë ata e kam nga grimi, se më thonë me vërtet çfarë ka bërë Ariola te Kelvi. Jo, po mendoj titullin për lotet live në studio. Nga Kelvi, jo? Po nga kushdo. Në fakt janë djemt ata që duan të surprizojnë partneret e tyre në shtëpi me gatime të ndryshme. Dhe për mua është një zgjedhje shumë e mirë. Nëse nuk jeni nga ata çifte që në fakt doni të dilni apo të rezervoni në një resort e tjerë me radhë, mund ta bëni shumë mirë atmosferën në shtëpi ju të dy, duke zgjedhur pse jo ushqimin tuaj të preferuar, ju detyrimisht ta gatuani vetë, ndoshta mund edhe të porosisni, ndërsa nëse doni ta çoni në një nivel tjetër, pse jo të gatuani dhe të sfidoni veten me çfarë i pëlqen partnerit partneres. Wow. Një film, një shishe ver apo çfarëdo që çifti pëlqen, sepse çdo çift është i ndryshëm dhe shihet personale janë të ndryshme. Unë mendoj që ka të bëjë më shumë për t'i kushtuar vëmendje vetes edhe partnerit partneres, por këtë vit Kikilicious nuk e ka limituar vetëm tek të qenurit në një marrëdhënie. Pra ndjehuni mirë me veten, me lëkurën tuaj dhe pastaj do të ndjeheni rrjedhimisht mirë edhe me partnerin. Po. E ke parë Sex and the City? Po patjetër, kush s'e ka parë? A më ke parë atë pjesën e Samantën që është me sushi mbi tavolinë? Është ide e mirë ajo për shembull? Po gjithë që se keni parë se si. Ajo është ide super. Po pra. Qofse doni kështu ta çoni në një super super nivel, bëni atë. Po pra, po ju që se keni parë Sex and the City, është Samantha që është personazhi i preferuar te ky film. Është shtrihet e tërë, do bën sushi një herë i përgatit vet, zhvitet të tëra mbi tavolinë dhe i vë sushi të gjitha në pjesët e saj intime shumë të zezshme. Dhe po fajin sa të kesh. Është vështirë ajo, si do ti rregullosh gjitha këtë trupi jot? Po pra, ajo çfarë bën? Ajo çfarë bën? Po gjithsesi ai nuk e ti hante kurrë kjo i hëngri vet, domethënë ato si përfundime, pastaj tha, kam jetë shumë produktive dhe tira varja. Nuk ndanë, po nuk shkuan më mirë. Po, kjo nuk do tjetë rasti Shën Valentinit tua, ju mund të provoni dhe ta eksperimentoni ata që janë më të guxim shumë këtë që ka bërë Samantha, po të tjerë mund të shtrojnë thjesht një dark të zakonshme, apo ja. Një gotë verë, thamë, një... Cila është një gjëja që duhet të bizotroj në tavolinë? Detyrimisht e kuqe? Jo, unë mendoj që këto zgjedhjet kështu të kuqe kudo që të vrasin syrin nuk janë më në pra, mod. Shumë bajat. Mendoj që mund të jenë detaje të vogla që kanë lidhje me çiftin. Pra le të fokusohemi tek momentet e secilit të bukura dhe jo tek kjo ngjyra patjetër e kuqe, se për shembull ai ose ajo mund ta urrejë ngjyrën e kuqe, pse duhet të përdorim ngjyrë të kuqe në ditën e Shën Valentinit. Natyrisht dashuria tregohet me detaje të tjera. Për shembull, ky është mendim personal, mund
E të mendoj, për një gocë, si do të ta impersonoj mashkullin e vetë, mund të veshë kështu për parëse, pa gjë poshtë. E të mund gatuaj qik për ty kluta, edhe këtë këtheje të shuet e shikon që në fakt s'ka gjë poshtë. Okej, Lvi, sa më përqenë, dhe ndërkohë sa është ora, ora është të të një qene, ke me gjithë. Po, sa është ora, po pëse që ka të keshë më veshë në për parëse? Po pra, të gatuash për të dashurin të mbush Valentin? Mirë thua. Ja, prandaj jemi kështu kompensojmë njëri tjetrin, Kelvi ju jep nga këto ide të ekstravagante që ndoshta dikush i merr vërtet seriozisht dhe mund ta tentojë në shkollë. Çfarë ka të keqe? Çka ka të keqe? Mendoj gjithsesi që njerëzit eksperimentojnë në jetën e tyre personale, nëse flasim për një marrëdhënie në çift, kështu që jini të lirë. Prandaj trathohemi, prandaj çunat kanë dashurë gjithë. Se këto gocat bëjnë kështu, thonë, nuk bëju kështu gjëra, sepse unë jam me namuzë. Ky është një diskutim tjetër, ndoshta mund të mëftoni në një ditë tjetër. Do bëni çepin çunat dhe sa ja marrin tjerat. Klishet. Edhe këto deklaratat, por unë mendoj që sot mbajeni shumë argëtuese, koha ishte një çikë e vrentur, po mendoj që nuk ndikon në humorin e të gjithëve. Ishte e vrentur koha? Kur keni ardhur? Apo ju vini kështu në mesnat? Ne vim që pak dhirë. Që pa dhirë që bën rindë një fjalë tjetër. Mirë, Kristi, ti na ke thënë të gjën shumë të lezetshme që ke përgatitur vetë. Tash mund ta di çfarë ka në brëndësi kjo ëmbëlsirë? Kjo mund quhet një milfej shumë i thjeshtë që njerëzit mund të përgatisin në shtëpi, është thjesht peta sfoliate prerë në këtë rast në formën e zemrës. Mund dhe ta prisni thjesht shkujdesur, ose nëse keni atë formën, stampën e zemrës akoma më mirë, pishet me instruksionet e petës foliat shumë thjesht, diku ka 10-15 minuta në 200 gradë, dhe më pas mbusheni me krem, çfarë do lloj kremi që ju preferoni. Këtu brenda ka kurs për këtë gjë? Jo, kjo është kombinimi i pasionit edhe dëshirës së madhe për të ngrënë ëmbëlsirat. Ariola më kupton shumë mirë. Edhe Kristi e di vuajtjen që ka pësuar gjithë jetën për sa i përket ëmbëlsirave, prandaj mi solli për të më sjell bukur atë nostalgjinë e kohëve të kaluara. Kristi, ëmbëlsira që ti ke përgatitur këtu, si mund ta gjejnë njerëz, si mund ta përgatisin, si mund ta bëjnë, ku mund të gjejnë recetën pak a shumë? Tek Kikilishët, domethënë me dy s, është shumë e rëndësishme, ja po shfaqet edhe edhe ai logo na ndihmoi me të madhe. Është shumë ke gjetur, është Kikilishët, din shqiptarët të shkruajnë Kikilishët? Po, ata që mendova kështu. Më erdhi shumë organike, sepse është kombinimi mes fjalëve Kiki që jam unë dhe të gjithë njerëzit më thrasin pak në jetën time dhe delicious kombinimi dhe doli Kikilishës. Por në fakt tingëllon shumë lezetshëm në vesh, edhe këtë ma kanë thënë madje një ekspertë japoneze më tha që këto s-t edhe se si tingëllon janë shumë lezetshëm në gjuhën tonë, shumë atraktive. Që më bëhet qefi, gjithsesi ka mbetur, është pak e vështirë, është e vërtet, por kur njerëzit pastaj kërkojnë ose mund të kërkoni qoftë edhe Kristian, ku mund të dalë platforma ime. Pastaj natyrisht po me kinën çfarë lidhje ke, se duket sikur ke një lloj genetike. Nuk e di, më thon të gjithë në fakt. Edhe mua në fakt. Por nuk kam asnjë lloj lidhje me sa di unë. Me sa di ti, pyetësh edhe njëra nga shtëpia çfarë bëhet se. Mirë, Kris, për çfarë të pyesin më shumë në blogun tënd? Në lidhje me festën e Shën Valentinit, kush është kurioziteti më i madh? Po, siç e thash, është interesante që kam një bum nga meshkujt që më pyesin se çfarë mund t'i dhurojnë të dashurës së tyre, çfarë mund t'i gatuajnë, çfarë mund t'i përgatisin si ëmbëlsirë, çfarë mund t'i porosisin. Domethënë, më pëlqen pafund kjo qasje aktivizim. Që nuk janë zakonisht, domethënë un jam shumë kundër këtyre femër mashkull edhe ndarjes, por zakonisht janë femrat ato që le të themi kujdesen më tepër për detajet. Por kam parë një tendencë re, të paktën përsa i përket pytjeve që më drejtojnë mua nga meshkujt, që janë meshkujt ata që duan që të ledatojnë femërën e tyre, duan të bëjnë, le temi atmosferën sa më të këndshme. Sa më romantike. Ta. Ti the që të pyesin në lidhje me dhuratat, në lidhje me atës se qëfar mund të gatuash, le të përgjigjemi dhe ne këture pytjeve tani në ekran. Kur të pyesin në lidhje me dhuratat që mund të bëjmë partnereve të tyre, qëfar i sugjeron? Tani, gjëja parë që i them pa tjetër është të njohin partnerin se qëfar i pëlqen, sepse sa do që unë të rekomandoj, varet gjithmonë me shije personale. Këtë vit, sidoqoftë, un kam bërë disa propozime të tipit nëse doni të keni këtë fundjavë, se është mbas shumë vitesh, 14-a bie ditë e premte, sepse vjet ishte ditë javë dhe gjithashtu dita javës të limiton se njerëzit janë në punë etj. Me radhë. Kështu që një nga propozimet e këtij viti ishte le të rezervoj në një resort, për shembull këtë vit zgjodha Flowerin pasi më pëlqen shumë, le të rezervojnë aty, çdo gjë është e kujdesur nga Flower dhe ti si çift shkon dhe shijon ushqimin e mrekullueshëm që ata kanë, ambientin fantastik dhe pse jo të
të shtunën, në bazë ditë mund të kthehesh me atë ndjesinë e mirë apo mund të marrin një fundjavë të plotë për të festuar. Dhe kjo në fakt zgjidhet shumë mirë dhe asaj që ti the më përpara, që nëse nuk janë njerëz që duan të shkojnë kështu në për këto vende që janë shumë të popullarizuara, në këtë lloj mënyre, duke qenë në resort, ata mund ta zgjidhin vetë atmosferën, sepse në fund të ditës mund edhe ta bësh atë darkë romantike brenda dhomës. Brenda në dhomë, brenda në dhomë, dhe ja ku e ke prap atë ambient, le të themi romantik. Po për dhuratat të pyesin shpesh? Për dhurata në çfarë? Çfarë mund t'i bëjnë partnerët? Po, patjetër që më pyesin, parfumet janë kështu no të konsumuara. Të konsumuara, po se ç'është një kështu klishe për pjesën e parfumeve, që thon dahesh aku diun. Po, po dhurove parfum. Edhe është bërë një çik kështu si formë keqe që mos dhuro parfum. Por në fakt, parfumi është një nga ato zgjedhjet që asnjëherë nuk të lë në balt, pasi kush nuk do një aromë të preferuar ta ketë dhuratë. Gjithashtu nëse unë këtë vit tentova dhe rrezikova me pjesën e të brendshmeve, për sa i përket femrës kësaj radhe, të paktën një nga brendet e mia të preferuara vjen edhe në Shqipëri tek Magnolia Studio. Na se edhe, mos e quajnë publicitet këto. Edhe ka këto le të themi të brendshmet shumë fine, shumë delikate dhe unë thash pse jo? Nëse nuk keni një marrëdhënie dhurojani vete, sepse do dukeni shumë bukur, do ndiheni shumë mirë në lëkurën tuaj apo shfaqen edhe në ekran. Dhe pse jo, nëse jeni në një marrëdhënie, partneri juaj t'ju adhurojë ose t'ia dhuroni prapë ju vetes për partnerin tuaj. Po han këto, janë të ngrënshme apo jo? Këto janë, le të themi, dhurata që ti ke një investim për veten tënde, por edhe për marrëdhënien, edhe për le të themi për të spark up atë marrëdhënie. Kështu që zgjodha një le të themi një zgjedhje pak klasike që është resorti për të shijuar gjithë këto benefite që të jep resorti dhe ti. Pa patur nevojë ti që të angazhohesh. Po, do të thotë ti thjesht shko dhe kënaqu dhe nga ana tjetër këtë zgjedhje pak më kelvi do thoja. Unë një Ariola dhe një kelvi. Dje kelvi tregoi një diçka shumë të lezetshme në lidhje me të brunch, pse ishte ajo? Po janë ca kështu që janë të brunchme dhe që janë ose. Që hanë thua. Po që hanë shumë të mira. Këto nuk janë ashtu, mos i provoni. Se çaja çka kanë ato? Jo, nuk kanë ato. Po, ka versione të tilla, edhe këto janë versione interesante. Nuk e di nëse kanë ardhur në Shqipëri, po ja, nëse janë edhe pak të ndryshme, por shumë duhet ti për ushqim më përpara. Po, duhet ti lëpishaj shumë sa të shkrihen komplet, kupton? Është shumë të lezetshme. Sot ti. Ka shumë ato. Do të thosh shumë. Mirë. Do të thosh mëngjes. Po, në mëngjes njerëzit bëjnë më shumë seks, a dish? Okej. Gjithsesi do fillojmë me programin edhe do bëjmë gati që të sa shora, pritesh më çikorën. E 48. Mirë. Nëse. Ha. Po, okay. Po flisim në lidhje me gatime, se çfarë mund t'ju sugjerojmë juve për të bërë për Shën Valentin. Ëmbëlsirat besoj janë më të kërkuara, megjithatë në formë zemre mund të përgatisim edhe çfarë tjetër. Çfarë do? Se zemra e shoqëron festën e Shën Valentinit. Zemra shoqëron, dhe unë mendoj që nëse mbetet në formën, atëherë është versioni më i mirë, që do thotë nuk e bombardon me këtë ngjyrë. Edhe këtu në ekran po shohim prap çokoladata. Këto janë çokoladata në formë zemre që secili mjafton të kesh. I kam përgatitur unë këto. Në këtë rast duhet të kesh patjetër atë formën e silikon në formë zemre që ta vendosësh dhe mund të shkrini çokoladë, mund t'i vendosni si për çfarëdo lloj gjëje që dëshironi. Unë preferoj të miksoj për shembull pak me konjakun, duke qenë apo me brande të ndryshme të alkoolit, duke qenë se çokolada e zezë shkon shumë mirë, i vendosim ato në piksën edhe ja ku kemi një snack shumë të shijshëm. Po mund të bëjmë edhe gjëra, do thoja un pak më të thjeshta që nuk kanë detyrimisht atë formën e zemrës, mjafton që të jetë një ëmbëlsirë. Të gjithë mendoj unë që i pëlqejnë ëmbëlsirat, por nëse nuk i pëlqejnë ëmbëlsirat, ja si e ton ti? Ta vam dhe unë atë klipura. Jeta jo të është pa gjyra, këtu mendoj unë dhe vetë për njërëzit, se bëj shaka. Mund të përgatisin, le themi, vaktin e preferuar të personit tjetër apo të vetës së tyre. Unë mendoj që është më shumë tek shijet, pra po e kape esencën, shihet e partnerit apo të kujt do, atëherë çdo gjë është në rregull. Kristi, dhe kjo është një pjatë që ti e ke përgatitur apo? Këtë e bëra dje unë. E bëra dje? E bëra dje. E ishte një porosi apo ishte një jo, ishte në fakt postim për një postim për Shën Valentinin. Unë bëra një udhtim edhe isha pak kështu në le të themi pak vonë me këto recetat e Shën Valentinit edhe sapo erdha fillova të përgatis recetat të ndryshme. Ai është një red velvet, nuk duhet. Gjithë ato që po shem janë përgatitje të tua, po, atë? Po. Janë të gjitha përgatitje mia, ja, kjo që kemi në foto është ajo që unë solla Ariolës dhe Kelvit, peta sfoliate mbushur me kremin. Po janë disa biskota brownie shumë të thjeshta, në qoftë se futeni te Kikilish, është receta me vërtet shumë e thjeshtë dhe unë tentoj të përgatis ëmbëlsira të thjeshta që mos ja komplikojnë jetën njerëzve, por nga ana tjetër të kenë atë shijen fantastike dhe mjafton të keni atë formën e zemrës edhe jeni në rregull. Brenda festës. A mendoni që ka receta me vërtet që bëhen për 5 minuta?
Shiko, është interesante. Më pëlqen shumë se unë. Shqiu që bëri pikë hajrit, ha. Kam bërë një video që besoj ta lançoj javën tjetër, që është për këto recetat, le të themi 5 minuta. Tani ka një truk te këto recetat, është 5 minuta dhe mund të jetë 5 minuta, por në momentin që ti ke vendosur ka i banaku jot ku do gatuash, të gjithë përbërësit e para përgatitur, të tipit është 300 gram biskota, ti e ke vendosur në një tas 300 gram. Dhe në momentin që i ke bërë gjitha këto gati, aty, po, asamblimi është 5 minuta dhe mund të jetë me vërtet. Për shembull, unë kam atë cheesecake-un që ti Ario Lavdes, se unë e di që e ke shumë qef. A do të fusim një reklam, sepse kanë shumë sot. Po më dëmuat ndjen keq. Dhe ajo është një nga ato receta që do me vërtet 5 minuta. Domethënë mjafton ta përgatit të kesh ato përbërësit gati dhe do 5 minuta për të bërë gjitha. Një nga bëlqerat më të thjeshta që mua më ka mësuar Kiki, Kristi, Janku, ka qenë ajo që më kam bërë tek një program gatimi, edhe bëj kaq thjesht me bëj me një krem. Sa e stresuar që isha o zoti madh, domethënë nuk e di se sa e stresuar ishte për gatimin, edhe kur jam sova këtë recetë, u sa e thjeshtë. Ishte vërtet shumë e thjeshtë dhe mund të ishte një version shumë i mirë për ta bërë edhe në këtë fest, pse jo. Si quaj ëmbëlsira se ato unë kam cheesecake-un në 5 minuta, ja. Cheesecake në 5 minuta, dhe vërtet që përgatitej në 5 minuta, pasi Kristi kishte bërë gjithë ingredientët vet gati dhe unë bëra sikur i pleksa aty të gjitha me njëra tjetrën. Ishte ëmbëlsira Ariolës. Dhe ishte gjatë me ëmbëlsira ime, se asë këtë se kishim thënë. A ka që një ëmbëlsirë fantastike, të cilën ju mund të gjeni në blogun e vetëm kam përshtypjen të ushqimit. Ka apur ndonjë tjetër një blog po, ushqimit? Po, naturisht që ka dhe blogjet të tjera ushqimit. Në Shqipëri po flasë. Po, po, në Shqipëri. Por le të themi që unë jam e fokusuar tek ëmbëlsira, tek platforma ime. Mm-hmm. Kam filluar të postoj edhe të kripura, por fokusi tek Kikilishës qëndron gjithmonë tek ëmbëlsira. Gjithmonë tek pjesa e të ëmbëlave. Edhe për hir të vërtetës, ti e blogu që ka bërë më shumë zhurmë më Kristi, edhe që ka ardhur bukur edhe në vëmendje edhe në sy të publikut. Kto ishin disa nga sugjerimet që ne kishim të përgatitura për ditën e Shën Valentinit. Shpresojmë që e morët ndonjë këshill, po mbi të gjitha e morët një adresë se ku mund të përgatisni gjëra shumë të mira për partnerin apo për partneren tuaj për Shën Valentin. Se mos më vinë me porosi kështu sushi, se kanë djuar ty Kelbi dhe thonë ku ti marrën ato sushi. Vetëm më bëlsira, vetëm më bëlsira. Bukur, Kristi, falenderoj shumë që erdhe sot. Edhe do kam të ritakojmë sërish se ti e gjithkohës bën gjëra të reja dhe shumë të bukura, kështu që do të jemi mirëpritur në programin ton. Shumë faleminderit, kënaqësi të isha këtu, të zgjohesha me ju, se jam zgjuar kaq herët sot. Se nuk zgjohesh kaq herët zakonisht kës? Jo, zgjohem pak më vonë, duke qenë se jam kështu person natë dhe këto shkrimet dhe këto ide të ëmbëlsirave zakonisht më vijnë gjatë natës, duke qenë se është ajo periudha që më në fund është periudhë e qetë që nuk më shqetëson njerëz se shumë i thënë në gjumë dhe unë filloj edhe krijoj. Të prodhim kafe sot apo jo? Oh, si. Të gjithë kafe, si çunë thash, jo se duhet ta cilësojmë këtu, si çunë thash, këtë vit Kikilishës e ka fokusuar tek të qenurit mirë në veten tënde dhe pastaj me njerëzit e tjerë, këdo që ai ajo ka në jetë, kështu që unë mendoj se të gjithë duhet ta festojmë Valentinin dhe unë e festoj bashkë me ju. Të duan me të në tonë. Do të kjo është arsye pse ke qarë gjithë intervistën. Ka dashuria e madhe për vetën. Kristi, faleminderit shumë që ishe me ne sot në studio, më kishte marrë malli, jam e lumtur që u çmallëm kështu në program.